Dera u thy, e brenda me thik në dorë hyri njeriu që ishte mysafir i shtëpis. E ky moment i mëngjesit të hershëm të sëmartës ishte fatal për Nikoqirin, ndue Mark Mulaj, që mbeti vdekur, ndërsa gruaja dhe djali i tij mbetën të plagosur. Gjithë këtë krim në bardhaniqë të Gjakovës, dyshohet se e kreu 24 vjeçari Wilson Imeri nga tropoja e Shqipërisë që ishte shtruar shtrati në dhomën tjetër. Po shije të rathyme. Edhe tash ti njëri kur çohet për gjumit, sërë kur çohet për gjumit. Vllaçi ka rathit, si mas më një mërtem më mrenan, edhe këtu e ka sëllë mua. Atre ka dalë Marki, po kjo këni përgaditur më thike dhe i ka dalë i pa përgaditur. Shka ka ndodhet, i ka rathit edhe Markit. Dorasi si pas rëfimeve të të mbjetuarve i ka ndjekur ata t'i vras, por janë fshehur në shkallët të shtëpis, dhe pasi a i ka dalë për t'i kërkuar në obor, ata kanë arritur të mbyllin nga brenda derën në shtëpis, nga ku kanë telefonuar gjagjajin e tyre. Kër kom marrë këto, e kom gjithë lajnë këto, dekun, derën e kesh pasë hyë, marrë ki plak tronë, kesh pasë në shpinë. E djalin e vogël të diturisë dhe ndusë që është 8 vjeqar, ky e kishtë gjetur në shtratë të traumatizuar. Imbjetuari Marku 22 vjeç gjendet në repartin e kirurgjisë torakale në ÇKUK, ndërsa njerëka e tij dituria pas ndihmës së marrë në spitalin e Gjakovës është kthyer në shtëpi. Kjo fundi që e ka djalë të hallës Dorasin e kishte marrë atë për t'ia bërë disa vizita shëndetësore në Gjakov, pa e ditur se ai është i rrezikshëm. Kjo me që ai edhe herave të tjera kishte ardhur mysafir. Ka qenë edhe përparën, ai dikon para një ashtu para ato muajve. Pasi ka kryer krimin, i dyshuari ka ikur nga vendi i ngjarjes dhe është arrestuar 4 orë më vonë nga policia e Deçanit. Me urdhër të prokurorit të njëjtë është ndaluar për 2 shtetëtor, ndërsa trupi pa jetë i viktimës është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore në Prishtinë. Jo zyrtarisht, Klan Kosova ka mësuar se në momentin arrestimit Dorasi kishte arsyetuar krimin e tij me atë që dhëndri i kishte shikuar keq në darkë, por dhe i kishte deklaruar policisë se ka probleme shëndetësore dhe psikike.